ringjallet përmes një serie aktivitetesh të zhvilluara një nga figurat më të shquara veçanërisht në lëmin e poezisë, Migjeni. Në 100 vjetorin e lindjes, përveç kujtesës që sjell dimensioni i shkrimtarit, që edhe pse u shua mjaft herët, vepra e tij rezistoi të gjitha kohërave. Migjeni në pakohësi titullohet libri më i fundit studimor, I cili është promovuar pikërisht në ditën e lindjes së një prej penave të letrave shqip. Autori Behar Gjoka rrëfen punën 3 vjeçare deri në dalin në dritë të këtij botimi, I cili shtohet një serie studimesh mbi figurën e Migjenit, por çfarë synon të mëtoi kësaj here me këtë libër studiuesi Gjoka? Në këto 3 vite erdha çuditërisht teksa e rilecoja nga vitet 2009, kuptova që unë e dija fare pak Migjenin, sepse nuk e di ka një moment që do doja ta ndaja fama dhe vlera e Migjenit, fama shumë e madhe. Mirë, po fama çfarë ka bërë? Ka bërë që ne të mos prekim vlerën. Dhe në emër të kapjes së vlerës, tek e fundit teksa e lexoja, kuptova që shumë nga tekstet e poezisë ishin pjesë do thosha e një leximi me kufizime ideore, sepse nuk e di unë do ta them atë çfarë unë kam në kokë. Për një pjesë shkrimtarësh, duke I shpallur aksionar, shpëtuan dhe nuk u prekën. Do thonë, u shpallën si panevojshëm dhe jetuan në atë vetminë e tyre. Me Migjenin, me Naimin, edhe me Nolin, edhe me mjeshtra të tjerë të poezisë shqipe, ndodhi ky moment. U emruan për parimtar dhe pastaj u lexuan si çdeshi momenti dhe koha. Duke patur këto mbishtresime, këto pengime, këto mjegullira, do të thosha, që të shkosh te Migjeni duhet të shkosh përtej këtyre, do të thosha, metodikave të panevojshme. Kthimi në vëmendje I një prej emrave të shquar në letërsinë shqipe nuk ka se si të mos sinkronizohet dhe me interpretimet nga vargje që tingëllojnë aktuale edhe sot. Në teatrin kombëtar u zhvillua një mbrëmje poetike, nga u ku recituan krijime nga vargjet e lira. Kasta aktorëve kanë interpretuar për publikun poemën e mirimit, recital malësorit, zgjimi, shkëndia. Ka nga erinistet të tjera vargje të Migjenit, për cilë edhe përmes një video projektori me fotografinë të riut nga Shkodra, që ka përceu me krijimet e tij të gjitha kohërat.